Skuadra e Vllaznisë për Femra ja ka dalë me shumë peripeci të kualifikohet në turin e dytë të Champions League, pasi sot në Shkodër kanë poshtur me penalti kampionët e Turqisë, ALG Spor. 90 minutat në Loro Boriçi u mbyllën me rezultatin e barabartë 2-2, pavarësisht se skuadra shqiptare kaloi 2 herë në avantazh. Në shtesë vajzat kuqe blu, që këtë sezon kanë pritshmëri të larta, u shtangën kur në minutën e 118, pasi patën mbetur me një lojtare më pak, kaluan edhe në disavantazh. Por atëherë kur të gjithë prisnin dorëzimin, Vllaznia u ringjall në limite me një gol të Bajraktarit në minutën e 122, duke dërguar ndeshjen me penalti. Nga ruleta ruse më të saktë u treguan vajzat shkodrane, të cilat fituan 4-2 pavarësisht se gabuan të parat. Në përfundim të ndeshjes, ku pati edhe fest, protagonistët u shprehen. Unë jam e gatshme gjithmonë shërbej për ekipin, qysh minutën e parë deri minutat e fundit ishte një ndeshje shumë e vështirë të marr parasysh që edhe kundërshtari kishte një lojë shumë të mirë, ishte shumë e vështirë për ne, por në fund ja dolëm. Dhe është një gol që i dedikoj skuadrës sime sepse e ka merituar deri minutat e fundit, ishte me një lojtar më pak, por u munduam që të marrim gjithçka në kontroll dhe dash zotit edhe fituam. Vllaznia është duke punuar dhe është i krijuar vetëm për fitore dhe ne nuk do ta lajmë vetëm suksesin e vitit kaluar, do ta presim preps atë sukses, dalim 32-she. Këto ndeshje janë vështira, lozim ekipin kampion të gjitha shtetet. Duhet ditë që Evropa ka jetë shumë e futbollit në Femra, ne kemi punuar jashtëzakonisht shumë për kaq vite, mendojmë që jena ekip i dent për të luajtur me çdo ekip. Normalisht vështirësitë do të rriten sepse turri tjetër pret kundërshtar më të fortë. Mendoj që kjo ndeshje përveç vështirësive të tjera kishte edhe vështirësi sepse ekipi kishte 3 muaj që nuk kishte zhvilluar ndeshjen rregullisht. Në shortin që do të hidhet me 6 nëntor në Nyon, Vllaznia do të njohë kundërshtarin e turit të dytë. Këto raunde luhen me tek ndeshje për shkak të situatës së krijuar me pandeminë.